të vendosura mes majave të larta, por me sytë nga deti. Këto rënoja të vjetra e madhështore për nga pozicionin në cilin janë ndërtuar, i përkasin një prej qyteteve më të hershëm të bregdetit jonian. Sot, rruga mund të ndiqet lehtësisht drejtyre, por dikur, ushtrit armike duhet të kalonin përmes rëpirash të ngushta e goditjeve të dendura të kështjelarve. Këtu, sipërmi, ngrihej qendra që kontrollonte jo vetëm këtë pjesë të bregdetit, por edhe rrugën e rëndësishme që shkonte në brëndësi drejt qytetit i lirë të Amantias. Askush nuk ka mundur t'i japë emrin e sakt, por sot në të gjithë të hapësirë shtrihet Borshi, vendi që ruan brez pas brezi një trashëgimi thuajse mitike. Fshatrat më të bukur, më të rreqës, por edhe më historik të jugut të Shqipërisë është padyshim Borshi. Shpesh ky vend ka mbetur më pak i njohur se qendrat e tjera përreth në bregdetin shqiptar. Por në fakt nëse vjen këtu, nëse përpiqesh të hulumtosh, të eksplorosh, të nxjerrësh në dritë historinë e këtij vendi, do të kuptosh se kemi të bëjmë jo thjesht me një nga fshatrat më të jashtëzakonshëm të bregdetit shqiptar, por ndoshta një ndër më të jashtëzakonshmit në të gjithë Shqipërinë. Kemi ardhur këtu pikërisht për të zbuluar Borshin, një qendër jo të zakonshme, por e cila mbart një histori që derdhet fort në periudhat më të lashta. Edhe pse sot më të dukshme mbi sipërfaqe, janë rënojat që i përkasin mes jetës, pushtimit Osman, kjo nuk do të thotë se fillesat e qendrës lidhen me këtë periudhë. Përkundrazi. Duke qenë një pikë e përshtatshme, një pikë dominuese, një kodër me mbrojtje natyrore që dominon fushën e Borshit, po dhe luginën e Borshit, luginën lumore, ka qenë një pikë që ka qenë e preferuar, po themi, ose shumë e përshtatshme që në periudhën prehistorike. Si pas studiusve shqiptar, vërtetohet që fillesat e jetës në aspektin e një jetë komunitare kanë figurojnë rreth shekullit 12 para Krishtit në formën e një vend banimi primitiv që përkon pak a shumë me periudhën e luftës Trojes. Kemi disa gjetje që mund të themi janë pak më shumë se sporadike, domethënë janë të rralla, të vogla, pa kontekste të qarta që flasin që arrin mbrapa deri në periudhën e bronzit, fundi i periudhës bronzit ose le të themi edhe periudha e parë e hekurit. Këto përfundime të arkeologëve janë fryti kërkimeve të pakta të kryera gjatë viteve 70-80, të cilat nuk mund të quhen kurse si shteruese. Gjurmët e para tregojnë periudhën e bronzit në mënyrë të mjergullt, por të dhënat qartësohen në periudhat pasuese, në lashtësi, kur duket se Borshi i vjetër ka marrë formën
e një qyteti të vërtet. Qyteti lashtë i Borshit ndahet në tre pjesë. Është pjesa qendrore, kryesoria që duket pas meje, ka një pjesë të dytë që është qyteti i poshtëm, por edhe një të tretë që është zbuluar nga hulumtimet e kryera në vitet 70. Por për tek kësaj pjese që deri diku është teknike, interesant është të zbulohet mbivendosja dhe periudhat me të cilat lidhet ky vend. Le themi që qyteti atë shtrirjen e madhe dhe zhvillimin e përjetëson duke filluar nga fundi shekullit 4 para erëson në fillimin e shekullit 3 para erëson. Autorë të ndryshëm, arkeologë të ndryshëm e lidhin prezencën e pronin e Borshit në këtë pikë nga njanë me Kaonin, në më të me pjesën e jugore të bregdetit jo, onin zonën e Sarandës, Finiqit, Butrinit e tjerë. Autorët të tjerë e lidhin me zonën e brëndshme, do më thënë me luginën e lumit Borsh, o e projit Borsh. Vetë konfiguracioni kodrës jep planimetrisë të qytetit një konfiguracion mjaftë veçantë. Të dhënat tona janë shumë të pjeshme, se s'kemi, do më thënë, gërmime sistematike në qytet. Kjo është e para gjë që duhet thënë. Që çdo gjë që themi, e themi në ato pak dhëna që janë ledhur gjatë së ditë veçave të fundit. Pikërisht ky pozicion i ka vendosur arkeologët në mbështetje të dy mendimeve të ndryshme. Disa e lidhin qytetin me fisin e Kaonëve, të tjerë me atë të Amantinëve. Në fakt ai ndodhet në kufi të territoreve të zotruara nga këto dy fise të mëdha të lashtësisë, cilët ishin zotrit e vërtet të tij. Kjo pyetje do të vazhdoj të vërë përball arkeologët, derisa përgjigja të shfaqet në dritë nga nën toka. Qyteti kishte një pozitë shumë të mirë të rëndësishme nga ana geostrategjike. Përparmi është deti, një liman pra, i cili mundësonte lidhjet tregtare, por edhe ushtarake me qendra të tjera. Natyrshëm, qyteti kishte lidhje me të gjithë qendrat e tjera që gjendeshin në bregdet. Por jo vetëm, edhe pasmi ku duken malet, sot pas tyre është fshati Fter, Çorraj, më pas në Kuç dhe në fshatrat e tjerë të lumit të Vlorës. Dikur gjendej një tjetër qendër e rëndësishme, Amantja, e fisit i lirë të Amantinëve. Pra, shikoni se çfarë pozite shumë të mirë që kishte ky qytet. Gëzonte lidhje me detin, por edhe me prapatokën. Edhe më thelbësor është fakti se ky qytet ende nuk ka një emër zyrtar dhe të njohur e pranuar mes të gjithë arkeologëve. Janë artikuluar teza të ndryshme, por të cilat kanë mbetur gjithmonë vetëm të tilla. Zakonisht thua që me qenë se Borshi është pika arkeologjike, qyteti ose ndërtimi, fortifikimi më i rëndësishëm në këtë pjesë të bregut, ndoshta duhet të ndefektohet me panoramës. Që nuk mund të përjashtojmë, për shembull, që porti i panoramës tjetë, aty ku është Porto Palermo sot, sepse gjiri është i mbyllur dhe shumë i përshtatshëm për një port, por që vendbanimi të jetë në kodrën e afërt, jo të largët e themit të Borshit. Teza që identifikon panormin me Borshin artikulohet mjaft mes arkeologëve, por ka edhe të tillë që kanë qëndrim krejtësisht tjetër. Sipas tyre, panormi Porto Palermo i sotëm nuk është Borshi i vjetër ku ne ndodhemi. Po atëherë si quhej kjo qendër? Për këtë duhet të ndalemi tek dy burime të tjera të lashta, një mbishkrim dhe një burim historik. Burimi epigrafik është një topuz votiv i shekullit të 5-4 para erëson, i gjetur në lagjën shkallë të Borshit, i cili ka një mbishkrim që flet për një dedikim që kushtohet Herakliut nga Mahiejt. Një mundësi e dytë që është disi më e pranueshme, është dhe një dëshmi e
shkrimtarit Romak Plinit, i cili përshkruan qendrat e Bregdetit dhe rendit Himarën në fillim të maleve Akrokeraune dhe mbas ti rendit me Andrin. Duke analizuar këtë burim epigrafik, arkeologu francez Pierre Caban shpluroi disa të dhëna të cituara nga autorët e lashtë për Mahiejt, emri të cilëve u shfaq në një mbishkrim të zbuluar në Borsh. Ata jo vetëm artikulohen në të gjitha burimet si një fis shumë i vjetër, por Herodoti, që njihet si baba i historisë së lashtë, thekson se Mahiejt pretendonin se rridhin nga Trojanët. A ka lidhje ky emër me Borshin e lashtë, apo qyteti quhej me Andrin? Përsa i përket Kalas, si qytet antik, natyrisht ka nevojë shumë për të zbuluar, sepse rratë parë duhen zbuluar konturet e qytetit, të cilat në shumë vende pothuajse janë zhdukur ose kanë ngjerësi gjurmë, dhe pastaj të ndërtimeve që ka pas brenda tij. Përveç pjesës, po themi, të qytetit të djallëve, po e quajmë kështu, është edhe pjesa e Varezës apo qytetit të vdekur, me nekropolis i quhet. Dokumentimi i këtij nekropoli apo grimimi arkeologjik i këtij nekropoli është realizuar në vitet 1980 nga Jano Koçi, duke qenë dhe nekropoli në Pjerësi dhe ai është organizuar me tarracime. Edhe këtu në pjesën e poshtme, në qytetin e të vdekurve, siç e quajnë arkeologët, ruhet diçka vërtet e veçantë. Jashtë mureve të qytetit kemi edhe këtë tjetër ndërtim. Në fakt, është një vend preje monumentale, e ndërtuar me sa duket për një banor të rëndësishëm të këtij qyteti. Kjo mund të kuptohet edhe prej faktit sepse në kërkimet që janë bërë këtu, është zbuluar se në këtë zonë ngrihet nekropoli apo varreza e lashtë e qytetit të sipërm. Dhe të gjitha vendprejet e tjera nuk kanë këtë monumentalitet. Pra, vërtet ky banor ka qenë i veçantë. Pse jo? Priesi i qytetit të lashtë. Tregtia edhe fuqia ekonomike duhet edhe nga ky varr. Të dhëna të tjera nuk kemi, domethënë nuk dim themi kush ishte, sa ishte dikush që ka qeverisur qytetin, që lidhet me qytetet e tjera afër e tjera, ose ndoshta i tregtari huaj që vdeset dhe varroset në këtë qytet. Duke mos patur asnjë mbishkrim në këtë vend preje, qartësimi i historisë së saj mbetet sërisht pa përgjigje. Shumë të tilla e shoqërojnë rrugtimin tonë në qytetin e vjetër të Borshit dhe pikpyetjet sa vinë shtohen. Në një kodër ngjitur ngrihej dikur një tjetër kështjell, ajo e Badhrës, që datohet diku 1500 vjet para Krishtit. Nëse për Borshin e vjetër dihet pak, për këtë tjetër vend që ndodhet në të njëjtin territor, vetëm disa qindra metra më tej, nuk njihet thuajse asgjë. Një nga gjërat më me vlerë që ka pas Borshi, dhe unë do ta them me dhimbje, ka qenë kalaja e Badhrës me një 13 banesa arkaike, e thonë gati 3500 vjet përpara luftës së Trojës, po që përfaqësonin një jetë sedentare të komunitetit në një kodër në të dalë të Borshit.
e cila erdhi deri në vitet 70 në gjendjen e saj natyrore, siç e kishte bërë ai njeriu arkaik. Në vitet 70, shumë nga gurët e këtij vend banimi, ndër më të lashtët e territorit shqiptar, u përdorën për të ndërtuar stallat e lopëve në borsh. Pjesa tjetër nuk është ulumtuar kur, duke thithur pas vetes enigma të shumta. Në një hapësirë kaq të vogël kemi dy vend banime, të dyja të jashtëzakonshme për nga vlera e tyre, dhe po të dyja, po kaq të panjohura. Megjithatë, nëse periudha prehistorike dhe ajo e lashtë mbartin shumë pikë pyetje për shkak të mungesës së gërmimeve, në mesjet gjërat në këtë vend bëhen më të qarta. Vetëm diçka nuk ndryshon: sulmet e vazhdueshme të fuqive më të mëdha të kohës për të zotruar kështjellën e borshit. Ndërta ishin edhe normanët. Dhe ushtrit normane, siç dihet, vinin dhe zbarkonin në disa porte përgjatë gjithë bregdetit shqiptar, që nga Durrësi e deri poshtë në Sarandë dhe në Sajavë, pra dhe në Igumenicë. Domethënë, ata zbarkonin grupe të flotës së tyre në secilin nga këto pika të bregdetit shqiptar. Dhe kjo ka ndodhur edhe në bregdetin e Borshit. Normanët kanë zbarkuar në Borsh, ashtu siç në të gjithë bregdetin arbëror, që prej vitit 1080. Këta luftëtar të ashpër, të kthyer në tmerrin e të gjithë mesdheut, në shekullin e 11 të 12, e rendisnin kalan e Sopotit, pra të Borshit, si një ndër pikat që do t'u lejonte më pas të kalonin në brëndësi, për t'i dalë pas Shpine, Vlorës e qendrave të tjera të rëndësishme. Kështu që del që në këtë kohë kështjella e Sopotit në këtë rol mbrojtës nga sulmet që erdhen sidomos në shekullin e 11-12 nga ana e normanëve, por më vonë edhe nga zotërit e erinj të Italisë së Jugut, që u quajt më vonë Bretëria e Napolit, që ishin gjermanët e dinastisë Hohenstaufen, dhe akoma më vonë nga Anjouinët, që ishte dinastia Anjou franceze, e cila zvendësoi gjermanët në zotërimin e Italisë së Jugut. Pas normanëve për një periudhë kohore, prej rreth 50 vjetësh, kështjella e Borshit bëhet pjesë e despotatit të Artës. Por sërisht, gjërat do të ndryshojnë. Me rënjen e fuqisë së normanëve, pushtetin në mbretërinë e Sicilisë e morën gjermanët e familjes Hohenstaufen. Ashtu si para Arsit, kjo dinasti e re perandorake kaloi përtej detit, duke përfshirë në zotrimet e saj edhe kështjellën e Borshit. Megjithatë, një ndër mbretërit më të njohur të kësaj dinastie, Manfredi Hohenstaufen, kishte projekte shumë ambicioze se normanët, dhe këtë e dëshmoi në mesin e shekullit të 13. Por Manfredi Hohenstaufen, që u bë mbret i Italisë së Jugut në vitin 1256, bëri një sulm të befasishëm, i cili është i si thua është i përshkruar dhe nga dokumentacioni
i kohës, dhe ai arriti të pushtojë Durrësin, Berantin dhe Vlorën me hinterlandin e tyre. Në këtë kuadër dhe kështjella e Sopotit, bashkë me fshatin Borsh, u kaloi në zotërimin e Manfredit, i cili e mbajti atë për gati deri në vitin 1268, për gati 10 vjet ka qenë si thua zotërim i Gjermanve Shtaufen të Italisë së Jugut. Në përfundim të 10 vjeçarit, vendin e dinastisë gjermanike Hohenstaufen, në këto territore, e zuria jo franceze, e Anjouinëve. Kjo dinasti, përthuajse 80 vjet, nga viti 1269, në 1350, e shtriu pushtetin një hapësirë të konsiderueshme të territoreve arbërore. Edhe kështjella e Borshit, në këtë periudhë kohore, ishte një zotrim i tyre. Madje, ende edhe sot në fshat, një kishe vjetër e mbetur vetëm në Rënoj, identifikohet si e ndërtuar pikërisht nga Anjouinët. Më tej, kështjella e Sopotit fiton një rol të rëndësishëm, kur kjo treve gjitha, nga viti 1417, bjen dorë të turqëve Osmanë. Atëre, Osmanët vendosin aty një garnizon të përbërë nga banor vëndas të Borshit, në kështjelë në Sopotit, dhe të cilët ruanin, si tuash, ruanin kështjelë në Sopotit edhe vënd kalimet që siguron të pikërisht kështjela e Sopotit. Në 1481, diçka më shumë se një dekadë pas vdekjes së Gjergj Kastriotit, Skënderbeut, në këtë zonë zbriti djali i tij, Gjon Kastrioti, së bashku me arbëror të tjerë, si Krokodil Flada e Konstantin Muzaka. Ata i prinë një kryengritje të madhe, anti-osmane. Sopoti ishte një nga bashkë me Himarën, ishin dy kështjellat kryesore që u bën epiqendra të kësaj kryengritje të madhe të vitit 1470-1480, e cila u mbështet nga forca napoletane të mbretërisë Napolit, ku ishte vendosur dhe familja, siç dihet, e Gjergj Kastriotit Skënderbeut. Një ndër kështjellat kryesore që prijesit arbëror sëlmuan, ishte ajo e Sopotit, pra e Borshit, ku arritën të shpartalonin ushtrinë osmane. Kjo fitore në planin strategjik, konsiderohej shumë e rëndësishme. Ka qenë tipike që kur shlirohej Himara, dije që shlirua kalaja e Sopotit. Dhe pushtohej Himara kur pushtohej kalaja e Sopotit, siç kanë qenë ato korat atëherë. Se Himara vetë, si Himara, nuk ka pas kështjellë që të gujoheshe brënda dhe të mbrojshe. Për të ruajtur atë që po të mbrojë kalaja, ishte e mbrojtur dhe gjithë zonë pastaj se nuk qyeshe pushtuar. U zunë kështjellat e Himarës,
madje uzurop edhe kështjellari i Vlorës i cili u dërgua për ta shtypur kryengritjen, uzu kështjella gjithashtu e Sopotit dhe për rreth 6 muaj kjo zonë ngeli në duar të kryengritësve shqiptar derisa u shtyp basi u dërguan përforcime të mëdha. Të gjitha këto kryengritje dhe pushtime, ripushtime të kështjellës Sopotit, pregatitën një ngjarje të madhe, siç ishte ajo e vitit 1570-1571, që njihet si betejë e famshme e Lepantos. Në vitin 1571, u zhvillua betejë e madhe e Lepantos, ku përballë ushtrisë osmane. U vendos një koalicion i përbër nga venecianët, spanjollët, napoletanët e me radhë. Por si lidhej kjo betejë historike me ato të ndodhura në kështjellën e Borshit? Kjo është një gravurë që i përket 1570-s. Një vit para se të zhvillohej betejë e Lepantos, trupat të shumta veneciane sulmuan kështjellën e Borshit. Siç mund të dallohet lehtësisht, përballja mes tyre dhe ushtrisë osmane, që në atë kohë zotronte Borshin, ka qenë vërtet e ashpër. Anije të shumta janë ankoruar në bregdetin e gjatë, plot 6 kilometra të Borshit, e më pas ushtarët janë derdhur drejt lartësive të Kalas. Nëse shikon me pak kujdes, në të djathtë të skemës, jepet një dhënë shumë e rëndësishme. Nën komandën e një oficeri arbëror të ushtrisë veneciane, të quajtur Manol Marmori, ndodhen edhe 1000 luftëtar shqiptar, siç kanë shkruar saktësisht realizuesit e kohës. Veçti kjo ushtri drejtohej edhe nga një komandant tjetër, i quajtur Fone Muzaka. Sipas dokumentave, kjo betejë është fituar nga venecianët dhe ka patur aq rëndësi në atë kohë, sa prej saj, kemi edhe këtë tjetër gravur të punuar në mënyrë edhe më cilësore. Dhe këta sulmuan kështjellën e Sopotit, pushtuan Borshin në fillim, se zbarkuan pikërisht në atë që është sot plazhi i Borshit, u ngjitën sipër, dhe ndërkohë që ky Manol Marmori zuri të gjitha shtigjet për të penguar ardhjën e përforcimeve nga Delvina, apo nga Gjirokastra, apo nga Vlora, në shpinë të kështjellës Sopotit, Fone Muzaka me ushtarët e ti e pushtoi kështjellën e Sopotit. Dhe vetëm pas një viti, Perandoria Osmane u detyrua të çojë një flotë të jashtëzakonshme, të madhe, e cila zbarkoi në brigjet e Borshit dhe kombinuar dhe me sulmet që vinin nga krahu i Gjirokastrës apo i Delvinës të trupave osmane, mundën ta marrin përsëri kështjellën e Sopotit në vitin 1571. Dhe komandanti i kështjellës, Manol Marmori, që tham, i famshëm, u zhu rob me atë rast. Sipas dokumentave të reja të zbuluara në arkivat veneciane, betejë e Lepantos e vitit 1571, ku ushtria osmane u mposht nga koalicioni venecian, napolitan dhe spanjoll, bazat i ka patur të forta, të kryengritjet e shumta të zhvilluara në atë periudhë në të gjithë territoret arbërore. Një prej tyre, që i parapriu përballjes së madhe, ishte pikërisht betejë e zhvilluar në kështjellën e Borshit. Kjo është arsyeja se pse autorët e shumtë i kanë dhënë jo pak rëndësi përmes këtyre gravurave. Por misterit e Borshit nuk përfundojnë këtu. Madje një prej tyre lidhet edhe me atë që një histori njihet
si Mesia i Rem, Sabataj Zev. Kush është ky personazh që jetoi në shekullin e 17? Çfarë lidhje ka ai me këtë zonë? Autori amerikan profesor Mauser në librin e tij Selaniku, qyteti i fantazmave, flet edhe për Mesin e Rem, për Sabataj Zevin. Dhe hedh poshtë tezën që ai ka zbritur në Mal të Zi. Dhe pohon se ai ka zbritur pikërisht në këtë zonë, dhe ka jetuar më shumë se një dekadë, ku dhe ka humbur jetën. Flitet që matan fshatit Borsh, kur hyn në fshatin Fter, për varin e Qifutit, se turqit kështu i thonin hebrejve Qifut. Askush nuk mund të thotë nëse kjo hipotezë është e saktë, por historia dhe mbi të gjitha toponimet kanë joshur jo pak studiuesit. A prehet Sabataj Zev, pak kilometra nga Borshi, në fshatin Fter? Ideja është jo pak të rejse, por faktet ende mungojnë. Kështjela e Borshit, një investim të konsiderueshëm e mori në kohën e Alipasht e Pelenës, edhe Pasha Janinës, e kuptoi shpejt rëndësinë gjeostrategjike të këtij vendi, i cili u kthye në bazën e një prej njerëzve të tij më të afërt, Haxhi Bendo Vasilit. Ky i fundit, pjesë e një familje të madhe borshiote, sipas të dhënave, u vra në përballjet e fillim shekullit të 19 kundër Suljotëve. Në kohën e Alipashës, thuhet që rreth 200 burra u çuan nga Alipasha në Stamboll për shkollim, për kualifikim, për një ndryshim, për të krijuar si thuash një elitë të kohës. Mua më vjen keq sepse e kam gjetur në më shumë se një autor që kur ra sundimi venecian, pra me ardhin e pushtimit turk, në jug dy kështjella përmenden, Kanina dhe Kalaja e Sopotit në Borsh. Dhe nuk ka asë një loj referimi ose publiciteti. Por periudhën më të vështirë, Borshi do ta kaloj pa dyshim në 1914-ën. Kjo është harta që tregon një pjesë të fshatrave e qyteteve të djegur në atë vit nga trupat andarte greke. Ato i përkasin zonës së Kolonjës e deri në Leskovik, Korçë, Devol, Përmet, Kolcyr, thuajse të gjithë Labëris, Skraparit, Tomoricës e Mëtej. Secila prej tyre jo vetëm u shkrumbua, por shumë banor u masakruan në mënyrën më barbare. Disa prej fshatrave u zhdukën krejtësisht nga harta, ndërsa trupat e njerëzve të pafajshëm në shumicë nuk u gjetën më kur. Një prej qendrave që u godit më fort nga këto sulme të andartëve që synonin të ashtu quajturin Vorje e Pirë, ishte edhe Borshi. Situata në Shqipëri ishte e pasigurt. Prinz Vidi nuk i kishte me pozitat e fillimit, a i erdi në 7 mars të 14 dhe i ku në fund të në 6 shtator, duke këdi 7 shtator, dhe më në rreth 6 muaj. Dhe janë djegur këto fshatra, sidomos fshatrat me popullësim, me besim musliman. Kjo ishte një nga arsyet. Në këtë listë renditen 250 familje borshiote, të cilat janë evidentuar nga qeveria shqiptare 8 vjet më pas, në 1922-shin, si të goditura drejt për drejt nga forcat andarte greke. Mes tyre, ndodhet edhe gjyshi i profesorit për Parim Kabo. Në kujtimet e ti ishte shefi i kabinetit të Prinz Vidit, Armstrong, ai ky ishte irlandez,
përshkruan vizitën e Prinz Vidit në Vlorë. Edhe tri gjëra i bën përshtypje. E para gjiri i Vlorës ju duk një mrekulli dhe tha këtë duhet bëhet Hong Kongu i dytë. E dyta, gratë ortodoksët të Vlorës i visheshin se evropiane dhe që dinin më shumë se një gjuhë të huaj. Dhe e treta, ulishtet e Vlorës të mbushura me muaxhir që kishin ardhur nga jugu ku grekrit kishin bërë masakra. Njerëzit flinin në natyrë, në zona të hapura, në qiell të hapur, si i thonë, zhveshur, pa bukë, sepse edhe kishin hikur për të shpëtuar kokën. Në 100 vjetorin e djegjes së Boshit në 2014, banorët organizuan një aktivitet përkujtimor, por ku munguan politikanët e të gjitha krahëve, të cilët ende edhe sot nuk kanë dëshirë t'i përmendin masakrat e kryera në atë vit të përgjakshëm. Gjithkund ka gjurm arkeologjike, nga pjesa më e poshtme deri në lartësitë e majave, e sa të tjera ende nuk njihen. E po kështu në Borsh, janë gjurmët njerëzore të shumë e shumë familjeve që vinë nga ky vend e që janë larguar në periudha të ndryshme, pa u shkëputur megjithatë nga lidhja me kujtimet e forta të së shkuarës. Gjën më të shtrenjtë që ndjen njeriu, rrënjët, familjen, udhëtimin historik të familjes tënde, por edhe një bukurie rrallë natyrore, një histori e arkeologjisë që është lënë e braktisur, kujtimet e fëmirisë kur shkonim me pushime në fshat, marrëdhëniet me njerëzit, gjithçka. Çfarë i mungon Borshit për të marrë vëmendje dhe investime serioze, projekte dhe mundësi zhvillimi? Si mundet që ky fshat me kaq shumë histori, traditë, trashëgimi e bukurinë natyrore të lihet në harres? Çfarë fshihet e qëndron pas saj? Përse Borshi mbetet gjithmonë më njan? Ta në kujtimet e tij Petro Marko tregon që ideja për të ndërtuar shkollën tregtare të Vlorës që bashkë me liceun e Korçës, gjimnazin e Tiranës dhe atë të Shkodrës janë nga investimet e parë, edhe Hari Fulci sigurisht, janë nga investimet e parë të arsimit në Shqipërinë në shekullin 20. Ideja ishte që të ndërtohej në Borsh edhe me një konvikt, pastaj është ndërtuar në Vlorë. A mund të trajtohet ky vend si një fshat i thjesht? Kush nuk e do dhe pengon zhvillimin e Borshit, cili është roli i qarqeve ekstremiste greke? Përse shtetarët e të gjitha krahëve e shohin Borshin si të njerëkës? Problemet me pronat, investimet, mundësit, të gjitha kërkojnë zgjidhje. Janë shumë dashamirës për arsimin borshiollët. Kanë zjerur koka. Unë ju përmenda gazetarin, po për shumë geografi më i mirë që kemi ne. Mbas Ferenc Nopçës, akademik, është Mevlan Kabo, jeton dhe sot e kësaj dite, 90 vjeç, me një kujtesë brillante, po një nga trajnerët e ekipit ton kombëtar të futbollit, Neptun Bajko, është nga Borshi. Një nga koreografët më të mirë që ka pasur Shqipëria, Agronalia, është nga Borshi. Pak vende kanë një ndërthurje të tillë historike. Të gjithë që në kohët më të lashta e donin Borshin, kërkonin ta zotronin pozitën e tij. Rrugët e vjetra, epok shtuk të bregdet të mrekulueshëm, të gjatë 6 kilometra,
dikur zbarkoni normanët, anjuinët, osmanët e venecianët, më pare dhe romakët, sigurisht, pa mundur të fshin gjurmët e ilirve. Sa ushtri zbarkua në këtë breg, duke kërkuar me çdo kusht, ta zotrojnë borshin. Sa të fsheta ruan ky vend, kaq mikpritës, ku banorët pavarësisht çdo vështirësie, kanë ruajtur e ruajnë historinë e tyre, atë histori që nuk mund të zhbëhet nga askush, e që mund të gjesh sot në çdo rrugicë të këtij fshati. Sërish mi borshi këtë verë, do të pres turistë, të cilët këtu do të gjejnë atë vend që donin ta zotronin të gjithë. Borshi meriton të ketë më shumë vëmendje, më shumë projekte, më shumë mundësi për t'i dhënë zhvillimin e kërkuar. Ky vend duhet zbuluar në tërsinë e tij. Nga pjesa më e sipërme, ku ndodhet qyteti i lashtë, tek vendet e tjera shumë të vjetra dhe kaq enigmatike, e deri këtu poshtë, në breg të detit. Borshi është padyshim një ndër perlat e bregdetit shqiptar, një ndër perlat si shumë të tjera pa dyshim që ja vlejnë të zbulohen. Për gjumë shqiptare, nga Borshi, Marin Nema.